Pak dit pas fitores Bince në zgjedhjet presidenciale serbe, Aleksandar Vučić ka lëshuar një apel Kosovës për dialog. Një muaj më parë, Parlamenti Kosovar miratoi një rezolut për pezullimin e bisedimeve me Beogradin deri në lirimin e ish-kryeministrit Ramush Haradinaj nga autoritetet franceze. E Vučić, si president i zgjedhur, ka theksuar se përfaqësuesit e Kosovës duhet të rikthehen në bisedimet e Brukselit. Mendojmë se vazhdimi i dialogut është kyç. Kjo është kërkesa ime për njerëzit në Bruksel dhe Prishtinë. Do të ishte më e lehtë për mua që ofendimeve dhe kërcënimeve të përgjigjem me të njëjtën gjuhë, por më e rëndësishme është stabiliteti i situatës, të mos provokojnë tensione të reja, por të ulin tensionet, të ruhet paqja dhe të dialogohet për çështjet kyçe. Vučić komentoi edhe deklaratën e vëllait të Haradinajit, deputeti Daud Haradinaj, në një emision televiziv, i cili tha se do të ketë luftë nëse Haradinaj ekstradohet në Serbi. Albanskoj strani në Kosovë i Metohi dhe shtopre... Nuk mundet që një urdhër arrest, një hetim apo një padi për krimet më të rënda të jetë arsye mjaftueshme që të kërcënohet mbi jetesa e një populli. Kjo është e papranueshme dhe këtë shteti i Serbisë dhe askush tjetër në botë nuk mund ta pranoj. Presidenti i zgjedhur priti në ambientet e qeverisë dhe një grup fëmijësh të ardhur nga Kosova.